Ermal, të përshëndes, cilat janë detajet që ke mundur të mësosh nga ky ankim i sotëm? Elisa ka qenë avokati i mbrojtës i ish kryeministrit Sali Berisha, Agenci Gjokuta, që ka dorëzuar vetëm pak minuta më herët në gjykatën e posaçme të apelit. Ankimimi sa i takon masës sigurisë të dhënë ndaj Berishës ditën e njëjtë nga gjyqtarja Irena Gjoka. Kujtojmë në fakt që gjykata la në fuqi masën e detyrimit për të paraqitur në prokurori, si dhe sekuestra të pasaportës. Po kështu, avokati u shpreh se përveç vendimit të konfirmuar sa i takon masës sigurisë, ankimoi edhe vendimin e dhënë në dhomë këshillimi. Kujtojmë në fakt që fillimisht gjykata e posaçme dha në dhomë këshillimi në datën 20 tetor vendimin sa i takon ish kryeministrit të vendit Sali Berisha i akuzuar për korrupsion pasiv, ku fillimisht gjyqtarja Irena Gjoka pranoi kërkesën e dy prokurorëve Enkeleta Millonaj dhe Arben Kraja që hetimet ndaj zotit Berisha të zhvillohen në masën e detyrimit për të paraqitur në prokurisë dhe heqje të pasaportës dhe ndalimin e tij jashtë kufive. Pikërisht këtë vendim të gjyqtares Irena Gjoka, apo dhe vendimin tjetër e dhënë ditën e njëjtë, ku u konfirmua masa e sigurisë dhe vendosi që Berisha të paraqitet të hënën e parë dhe të tretë të muajit në prokurinë e posaçme përballë oficerës së policisë gjyqësore, apo edhe ndalimin e tij jashtë kufive, Genc Gjokuta janë kimojnë në gjykatën e posaçme të apelit. Ai shkurtimisht u shpreh për mediat se këto dy vendime janë të kundralishme sa i takon masës së dhënë për klientin e tij në këtë rast për zotin Berisha dhe tashmë i u drejtuar gjykatës së posaçme të apelit. Do të shohim në fakt në rast se në zhvillim të seancës do të paraqitet vetë zoti Gjokuta apo do të zgjedhin rrugën sikundër bën edhe në shkallën e parë, teksa fillimisht u paraqiten dhe u legjitimuan në gjykatën e shkallës së parë, por u larguan për sa kohë gjykata sipas tyre nuk ju pranoi disa kërkesa siç ishte fillimisht përjashtimi i gjyqtares Irena Gjoka dhe më pas interpretimin e çështjes në gjykatë kushtetuese. Për gjitha këto, në momentin që gjykata i refuzoi këto kërkesa të avokatëve mbrojtës, ata u larguan në shenjë demonstrative nga gjykata, çka e detyroi gjykatën e posaçme që të vendoste mbrojtës kryesisht për të vazhduar seancën për vlefsimin e masës sigurisë ndaj ish kryeministrit të vendit Sali Berisha në lidhje me akuzën e korrupsionit pasiv. Pas largimit të tre avokatëve të zgjedhur nga shteti për avokat kryesisht, caktimi masës u vu në kohën që Berisha mbrohej nga Valentina Todorescu, ku gjykata vendosi detyrim paraqitje dhe sekuestrë të pasaportës në lidhje me hetimet e nisura nga prokuroria sa i takon dhënjes apo edhe mënyrës së tjetërsimit të pronës në ish kompleksin Partizani, që prokuroria pretendon se Berisha në kohën që mbante postin e kryeministrit ka favorizuar pronarët, cilët përfaqësoheshin nga dhëndri i tij Amar Bërmaltezi, duke përfituar në mënyrë të drejtë për drejtë dhe ky i fundit nga ndryshimi i akteve nënligjore, çka sollin pas edhe përfitimin e pronës. Ndërkohë, Ermal, ditën e mërkurë është thirrur kryebashkiaku i Kamsës, zoti Rakip Suli, për të paraqitur në prokurorinë e posaçme. Për çfarë është thirrur ai? Është një hetim që po kryhet nga prokurori posaçëm Elvin Gokaj në lidhje me disa akuza, siç janë ato të shpërdorimit detyrës, shkeljes së barazisë në tendra edhe korrupsion. Bëhet fjalë në fakt për një hetim të nisur sa i takon dëmshpërblimeve të përfituara nga tërmeti i vitit 2019, pasi janë evidentuar disa shkelje kryesisht nga Këshilli i Lartë i Shtetit, apo dhe disa kallëzime të depozituara në prokurinë posaçme se banorët e ndryshëm nuk e kanë përfituar shumën monetare sipas rregullave në fuqi. Po kështu, një tjetër hetim i prokurorisë posaçme është në lidhje me pastrimin e qytetit, ku për tenderin e përfituar nga kompania e cila po momentalisht është duke kryer pastrimin e qytetit të Kamzës, janë kryer disa shkelje. Për gjitha këto, prokuroria posaçme ka thirrur fillimisht kryebashkiakun aktual Rakip Suli që t'i jap sqarim. Ai do të jetë përballë prokurorit Gokaj ditën e mërkurë në lidhje me cilësinë e personit që ka dieni. Ende nuk kemi emra të shënuar të personave që mund të zhvillohen hetimet, do të shohim vijushmërinë e hetimeve të mëtejshme dhe do të shohim edhe deklarimet e zotit Suli ditën e mërkurë, ditën e cilën është thirrur në ambient të prokurorisë për të dhënë sqarim në lidhje me këto akuza të regjistruara tashmë nga prokuroria. Ermal, të falenderoj shumë për raportimin e kryer.